hetimi sigurisht edhe do shkoj çdo gjë deri në fund. A do kishit dëshirë të bënit një bisedë me këtë personin? Un personalisht jo. Sepse duke patur parasysh që ai person kishte një lloj gjuhë, ai mesazh dallon që është një urrëti irracionale, sepse pse duhet të më rreshti mua? Çfarë të kam bërë unë? Pse do të fusësh kokë plumbin në ballë? Për çfarë arsye? Njerëz të tillë, nuk e di, nuk është vetëm ky person, po të lexosh dhe komentet që përkrajin këtë person, përkrajin këtë krim, nuk e di, mund të shuan mbasi u shpërnda edhe postimi pse ka patur edhe mbështetje të tilla. Po, kaq kriminal sa ç'është dhe vetë ky person, edhe të gjithë këta persona që komentojnë në këtë lloj gjuhë krimi urrëtie, të gjithë këta do të denoncohen. Të shqetësoj kjo, Eda? Domethënë, po thoje pak më përpara që më bëri të ndihesha e pasigurt. Pavarësisht mbështetjes se ti e ke patur mundësinë dhe i ke dërguar një mesazh ministrit. Jo kushdo e ka dot këtë mundësi, po ndërkohë nga ana tjetër në fund të ditës, të tërë duhet ta kemi këtë mundësi në fakt. Të tërë duhet ta kenë këtë mundësi, po dhe jo të gjithë e kanë këtë mundësi, po ndërkohë nga ana tjetër, jo çdo gjë e ka në dorë një përfaqësues institucione. Si, dhe qërë të bënd ty të mendosh, qërë të bënd ty të thuash, në përgjithësi flas, për sigurinë e kujdo, po për ju konkretisht. Filluat e diskutuat me njëra tjetrën, ndryshoj diçka nga rutina juaj? Vetëm një gjë që nuk do dalim nga pedonalia me vajzat, por do dalim vetëm. Pra, nuk do dini me vajzat? Me vajzat, ja. Me fjalë të shtunë të diel, nuk dalim. Ka shumë ju ka shqetësuar kjo, po edhe për të çuar një kopësh. Të pakëndërisa të shqartësohet dhe të shqartësohet mesazhi. Fillimisht po, fillimisht neve na ka preku, na ka shqetësuar, na ka ngritur këto gjakrat, po se nuk e di. Në çerdhë keni çuar vajzat këtë ditë? Po, shmangni këto ambientet që janë edhe publike, po thuar në një farë mënyrë. Nuk është e drejtë kjo gjë. Populluara. Për një farë kohë. Nuk është e drejtë kjo gjë, nuk është e drejtë që një person të udhëzoj ty se ku duhet të shkosh. Si të jetosh. Si të jetosh, çfarë të veshësh, ku të shkosh. Po frikën e përndjekjes? E keni patur këtë ditë? Unë jo, me të drejtën. Unë e kam patur pak të drejtën, duke menduar për shembull, duke parë dhe... Ishe më vigjilente. Po pa tjetër, duke parë dhe ftyrat, për shembull, disa të çuditshme. Mos është ky, ë? Dhe mos është ky personi. Dhe më thonë, kjo është edhe traumë psikologjike.